Paso, sot premë të orë 6, Top Albana Radio. Rikthehemi në live në Top Albania Radio dhe po diskutonin për Kupat e Evropës dhe tani do bëjmë një lidhje me Sokol Jareci, shefin e arbitrave Federatën e Futbollit, i cili mbrëm ka qenë vëzhgus në ndeshjen Roma-Milan në Olimpiko. Mi mbrëm Akoli. Mi mbrëm Aglendi. Na dëgjon mirë besoj, ha? Patjetër. Jam në studio me Ylli Agën, Ilvi Begollin dhe Gzim Sinematin. Tani na trego pak për këtë eksperiencën e mbrëmshme në Roma-Milan, çfarë ndodhi dje? Çfarë roli ka vëzhguesi për gjithë ata që nuk e dinë? Në radhë parë do të përshëndetë të gjithë pjesëmarrësve që janë aty në studio. Po. E dyta, atëherë roli i vëzhguesit, thjesht ne jemi përgjegjës për performancën e arbitrit dhe vlerësojmë të gjithë performancën e arbitrit gjatë 90 minutave. Gjithmonë për sa i përket pjesës teknike dhe pjesës disiplinore. Dhe kjo e gjitha është rregulluar me një protokoll, të cilën ne jemi të detyruar ta zbatojmë, dhe protokolli bazohet në rregulloren e lojës së futbollit. Pra, protokolli që arbitri zbaton në fund. Ne pastaj jemi të detyruar ta zbatojmë pas përfundimit të 90 minutave. Vëzhguesi është roli i vëzhguesit. Vëzhguesi monitoron arbitrin edhe VAR-in apo vetëm arbitrin? Jo, të gjithë, sepse një ekip, një ekip që merret me vendime teknike të për vendimarrjen e arbitrit. A është kjo ndeshja më e rëndësishme ku Shqipëria ka patur një vëzhgues? Domethënë për nga niveli i ekipeve, rëndësia e ndeshjes, nuk e di. Apo kemi patur dhe sfida të tjera të rëndësishme? Jo, personalisht kam pasur dhe sfida të tjera, kam qenë vëzhgues në finalen e Conference League-s që ka qenë u zhvilluar para në Tiranë. Po. Kam qenë gjithashtu në para dy sezonesh Inter, Bayern, Mëniu, këtë ditë kam qenë tek Societadi, kam qenë tek Barcelona. Për vetë faktën se unë tashmë u bëra 11 vite që jam vëzhgues në UEFA. 11 vite vëzhgues. Kështu që edhe kjo don eksperjenca ta lejon këtë mundësi të jesh pra prezent edhe në ndeshje të këtij kalibri. Ti vetë ke ndonjë ekip që bën tifo nga këto europianët në brëm? Me kë ishe më shumë tifoz? I temi sinqert, un jam pak romanist, pak jo shumë, nuk jam shumë. Dhe fati është që un jam për herë të parë në stadiumin olimpik të Romës. Besoj të jesh kënaqur për atmosferën atë çfarë ndodhi atje. Atmosfera ishte, nuk e di, do nuk kam qenë në disa stadiume do nga këto të mëdha të Europës, por nuk e di, kjo olimpiko i Romës kishte një veçanti, sepse i gjithë stadiumi bënte tifo, duke përfshirë edhe pjesën e tifozëve. Mezi po e prisnin atë. Mezi po e prisnin dhe Milanin. Nuk e di, do ishte erë e parë që unë ndjesha në një atmosferë të tillë, 90 minuta, nuk e di se si filloi dhe si mbaroi loja. Edhe një gjë, vëzhguesi vë dhe notën arbitrit apo jo? Pra i vën një notë deri diku. Vlerësimi vazhdon dhe është me nota, do për të gjithë, duke përfshirë edhe VAR-in. Për mendimin tënd, çfarë note meritonte dje polaku Marciniak? Çfarë note mori, domethënë, nga vlerësimi që bën mësuesi? Dijo, don arbitra duke përfshirë edhe atë të mbrëmshëm, don e vendosin notën vetë që në momentin që përfundon loja, sepse ato e din. Çfarë note i vuri vetes? Don atë e din kur bëjnë mirë dhe ku ka bëjnë. Don gabimi i Marciniakut djeg ishte vetëm ajo dhënia e kartonit kuq. Ke kartoni kuq i Teo Hernandez. I Teo Hernandez, që të gjithë e kuptuan gjithsesi edhe i vetë don, nuk e di, jo ju e vutë re. E pashë ai edhe në komentun me pash ai nuk nejti fare te varit 3 sekonda e kuptoi. Mo ndoshta ai e dha pak edhe për intensitetin që u krijuan atë momente në ndeshje. Kujtoi që ishte një faull agresiv. Po e pa. Do mendoj se ishte i njëjti faull se edhe një gjë. Kartoni kuq pastaj i Çelikut, besoj që nuk kemi dyshime, ishte i drejtë vendimi për kartonin kuq. Edhe këtu janë disa kritere të cilat arbitri vendos pastaj për dhënë masën disiplinore. Por ju e pati, mundësia e lojtarit Romës për të luajtur me topin ishte përfituese zero. Don topi ishte goxha larg, ai në fillim u mundua ta ndalonte edhe me duar, nuk e arriti dhe pastaj u desh ajo ndërhyrja, e cila për fatin e mirë, po themi të sulmuesit, kontakti u bën në pjesën e poshtme të këmbës, sepse po të ishte bërë pak ishte tendina akilit aty që rrezikonte. Ndoshta do t'ja u shfigonte Ilvi pasaj pjesën. Me thënë vërtetën, mua Marciniak dje më la një përshtypje të mirë, përveç këtij momenti të Teos, ai kam përshtypje menaxhoi mirë një ndeshje që ishte me nervozizëm, sepse u krijuan disa situata, kartoni i verdh nuk është se nxori vend e pa vend.
Domethënë pati shumë me gjut trupi ta menaxhonte situatën ndaj me të dy skuadrat dhe më pëlqeu për mënyrën se si e drejtoi. Ai ishte ndër arbitrat më të mirë, mos gaboj, në 10-çe, në top 10-çe në Europës apo jo? Ndoshta mund të jetë më poshtë, ndoshta ke 5 më të mirë. Ke 5 më të mirë, domethënë brenda 5 më të mirë. Arbitri i kampionatit botëror, finalet e Champions League-s. Blendi, don, këto janë disa arbitra të cilët e fitojnë ndeshjen çel momentin që ato futen në stadion. Po, e vërtetë është ashtu. Ka lojtarët momentin që i shohin. I thash dhe Yuri Agës, më gjante si Howard Webb edhe nga forma, nga pa flokë, kështu që rosa dhe ishte Koli. Gzimi ka një pikë. Koli, përshëndetje. Gzim, përshëndetje. Përshëndetje. Koli, kam qenë dhe unë kam parë derbin Roma Lazio dhe tamam si ty kam parë një atmosferë të jashtëzakonshme, do të thonë që nuk para ndodh shumë. Edhe më e bukur është dhe struktura, përbërja e tifozëris. Familje nga Lazio, familje nga Roma, atmosferë jashtëzakonshme. Edhe për ti 90 minutave nuk është se ishin përqendruar ke ndeshja, kam përshtypjen që ata sebepi është futbolli, si thot Manushi, por është një festë e madhe për ta. Edhe do të thoja këtë që ne i kemi stadiumet bosh dhe komentatorët thonë futbolli i çmendur, futbolli i çmendur. Ata i kanë plot, gjitha alegori e madhe edhe nuk janë çmend akoma. Mundi, don, gzim ishte, don, është totalisht një se, don, unë e pash atmosferën që nga momenti që jemi nisë në stadium, nga hoteli për në stadium, u desh gati një gjysë more, ku distanca ishte shumë e afërt, po u desh një gjysë more me eskort policie, don, përshkun stadium, sepse, don, ishin ato turmat e tifozve të mirë organizuar, don, me flamuj, me shalë. Ja, jam kujtove diçka Koli. Ne na ka rastisë atë dite, tre gjëra të mëdha që ndodhën në qytetin e Romës. Brenda një dite. Kishte mesh Papa, ishin rreth 30,000. Ishte maratona e madhe e Romës, ishin 40,000 pjesëmarrës. Në darkë ishte derbi. Edhe thash, shiko çka qyteti, thashon që i përpiu të tre aktivitetet me 30, 40, 60,000. Ne bëm një finale konferencë i tham rovë mos dilin nga shtëpia. Sa si çfarë bën Roma, dashun? Si na bën mësuar qyteti i madh? Qyteti i madh ka shumë banor. Qyteti i madh, por dhe organizimi është jashtëzakonshëm. Edhe Koli kur shkon atje, që është në rolin e vëzhgusit, po ta marrësh rolin e Koli edhe atje, rolin e vëzhgusit duke ne, domethënë aty merr dimension futbollit dhe profesioni banor, kurse duke ne ose vëzhgusi delegati këto marrin një telefon e gjë që të pyesin çfarë notat vënë. Jo, nuk është ashtu. Ka ndryshuar Koli. Është e njëjta procedurë, nuk ndodh. Don, okay, ka kohë që ka ndryshuar, ka vite që ka ndryshuar, nuk jemi më në ato nivele. Don, edhe vëzhguesi, edhe delegati kanë pjesën e tyre, kanë rëndësinë e tyre në një ndeshje. Po ne kemi njerëz mbi 80 vjet që merren me arbitrat në Koli, si kemi ndryshuar? A ndryshon puna ku kanë rrobat nga 30 vjet atje? Në UEFA, don, delegatët dhe vëzhguesët e UEFA dalin pension moshën 75 vjeç, sepse edhe eksperienca të bën që ti, don, sa më shumë eksperiencë ke, aq më i dobishëm je, si për UEFA, si për FIFA, ashtu edhe për kampionatin shqiptar. Mjaft që ti vesh në punë ato njohurit që ke, don, bësh i dobishëm për pjesën e punës që bën dhe po flet për përjetësim futboll. Duke filluar nga presidenti deri poshtë, njerëz që dalin pension. Është po flet për përjetësim, kjo është një përjetësimi. Vin këtu është edhe për ju gazetarët, ndoshta ti. Po, për gjithë, është për gjithë, ka ditë për secilin. Ylli Aga. Ka ditë për secilin. Pyetje Ylli Aga. Kishe ndonjë kuriozitet për ndeshjen ditë? Për këtë Marsiniak, që në paraqitje që ka bërë ndeshjen e tij sigurisht na ka krijuar një profil, por duke parë nga afër Koli me shumë mundësi duke qëndruar me të, ti thesh, në top 5. Por a është ky arbitri më mirë që ke patur, ke ndjekur në vëzhgimet tuaja në ndeshje të rëndësishme? Unë njohje personale me Marsiniakun kam qenë vitin 2011. Do në momentin kur ky kishte, do në kishte një 3-4 vjet që kishte filluar karrierën si arbitër, mbasi kishte lënë futbollin për si besoi një dëmtimi, takohemi në një kurs të UEFA-s atëherë dhe mbas 13 vjetësh takoheshim pasaj në një ndeshje në rolin, ai në rolin arbitrit dhe unë në rolin e vëzhgusit. Unë kam pasë edhe tjerë, edhe atë që ti i shef javë për javë në Premier League, do në Orsato në kisa në ndeshën e Barcelonës,
Jo, don të jetosh me arbitrat, e pare që duhet kesh qenë arbitrat dhe të njofësh, don stilin e jetesës që bëjnë arbitrat, stilin e trajnimit që bëjnë arbitrat, dhe pasaj të disë si ato performojnë në fush. Don, nuk i keni idenë se sa njërës tjesht, don është totalisht një bot tjetër nga e që njërës një shokën në televizor. Pa, të në të fush, arbitri pa tjetë duhet ketë atë autoritetin e ti, personalitetin e ti, të regon pjesën pasaj se sa pozitiv është në atëm që përkohet sot në futbolin botëror, menaxhimin, sa menaxhues i mirë është arbitri, pasaj kur vjen puna në jetën e përditshme, janë njerëz tamam thjesht, janë njerëz don si gjithë tjerët. Por Sokol Jorecin, kush është sot për sot arbitri më i mirë? Juli, është e vështirë, është e vështirë. Don unë përqej arbitra spanjoll, përqej ato anglez, don Marsiniak italian, ti kemi për zemër, nuk mund të thosh dot kush është më i miri. Don çdo epokë ka pas ato arbitrat e vet, emrat e vet. Don thjesht që në çdo ndeshje ato të bëjnë punën e tyre ashtu siç duhet, don për veten e tyre ato janë gjithmonë më të mirët. Edhe një fundit, po. Ndjes. Kam në mendje atë paraqitje shumë mirë të arbitrave tan në ndeshjen Ajax Aston Villa. E ka mbyllur sezonin ata apo do të ketë ndonjë surprizë në pjesën e mbetur të sezonit? U bën kohë që UEFA ka kthyer syt për nga këto nga zyrtarët tan si për çuna, don për djem ashtu edhe për vajzat, don nuk e di ju, ndoshta nuk jeni ndjeni, po Emanuela Rusa ka arbitruar ndeshjen Champions League femrave Barcelona Sporting Lisbonës. Don nuk e pra, jo vetëm djem. Po. Ëh, don në momentin që është Europa League, konferenca dhe Champions League nuk është për arbitrat tanë, sepse tashmë futen lojë të gjithë elita. Me ndeshjet e tare të ligës së bombeve, patjetër që do jem, por deri në përfundim arbitrat tanë ndoshta nuk do të jenë në fushë, sepse tash është e gjithë elita e arbitrave që fillojnë tash në gjysmëfinale dhe pjesën e finalës. Vetëm 9 ndeshje për të luajtur, kështu që. Ori, të falenderojmë. Deni gjithashtu edhe sukses edhe për sfidat e tjera. Mirë. Faleminderit. Faleminderit. Ishim me Sokol Jarecin vëzhgues në ndeshjen Roma Milan mbrëm në Dark në stadiumin Olimpico në çerekfinalen e Europa Ligës. Do të shkojmë pak në publicitet dhe rikthehemi, vazhdojmë diskutimin.